rezidencat atyre oligarkëve, por për njerëzit e... Të përme një lumë të kua, po. Ne që... Në mbedo goja... Nuk ka shmangur dot ironin dhe i opozitës. Kryeministri Rama teksa ka inspektuar lagjën e re në Bubq, e cila po ndërtohet nga themelet dhe do të jetë gati në fund të qershorit. Për 120 familje që natën tragjike të 26 nëntorit humbën banesat e tyre. Janë 45 apartamente në 7 pallate, si që shikoni janë kadet ulta për të ruajtur dhe profilin e zonës, dërsa në kadet djathë kemi 78 njësi individuale. 85% e apartamenteve janë 2+1, ndërsa pjesa tjetër është 3+1 dhe 1+1. Ktu kemi për banesat individuale, kemi rreth 40 dhe në 50 ditë punë, ndërsa për pallatet dorëzohen në 25 qershor të shtata. Përveç godinave të banimit, puna do të vijojë me ambientet e përbashkëta, gjelbërimin si dhe për shkollën e re.